21 prilli është data kur KCZ-ja ka caktuar si ditë kur do të kemi organizimin e votimit. Tash pjesa e organizimit unë mund të flas për shkak se është në mandatin e KCZ-s, por tashmë publike që 21 prilli është dita kur do të organizohet votimi për ose jo largimin e kryetarit. Zëvendësi juaj, Arbër Bokri, ka thënë që jo të gjithë kryetarët do të largohen nga ky proces. Unë po respektoj zëvendësin tim edhe nuk po ja aprishi bastin këtu, për shkak se nuk jem për me vendos bast, po jem për me kry mandatin të jam kushtetuse dhe rigjor. Detyra jonë ka qenë që të organizohet pjesa e cila mundëson qytetarëve të deklaruan, a jenë për largimin ose jo. 21 prilli përcakton. Po, pra, me 21 prilli do të përcaktohet nëse do të largohen ose jo kryetarët. Ju e njini mirë procesin zgjedhor, i njini mirë numrat, minister, duke pas parasysh edhe backgroundin tuaj, por edhe një ohurit së fundmi që i keni. Cilat janë pritjet tuaj? Çfarë do të ndodhë? Unë nuk duhet të kem pritje në kuptimin se çfarë do të ndodhë, këtë vendosin qytetarët. Mirë po, unë për ju të regoj besh një statistikë. Në 30-të e fundit në veritë e vendit, minimum i pjesëmarrjes qytetarëve në zgjedhje ka qenë 65%, deri në 95% nga pas raste në këto 30-të e fundit lokale dhe qendrore. Kësaj radhe ju duhen vetëm 50% plus një vot që kryetari të largohet nga funksioni, sigurisht me një proces zgjedhor. Në rast që me 21 prill në këto komuna kemi rezultat ku 50% të qytetarëve me të drejtë vote deklaruan për largimin e kryetarit, atëherë presidentja vendit do të caktoj datën e zgjedhjeve në konsultim me partitë politike. Dato do të ndodhin jo me lërgë se sa 25 dit nga data kur presidentja i takon grupet politike. Shkatësie, jashtëzakonshme informacione me këty përgjigje që ka po kërkoj. A do të largohen të gjithë kryetarët e komunave bazuar në njohuritë që i keni dhe numrat që i keni, por edhe situatën veri? Nuk mund të deklarohem, nuk duhet të deklarohem. Nuk duhesh me u deklarohem? Nuk duhet të deklarohem, për shkak se ky është proces cilin e vendosin qytetarët. E, tash, a jenë të knaqur qytetarët sërb me kryetarët që i përkasin një përkacje tjetër etnike, mirë po që po ofrën shërbime për ta, që për herë të parë jenë në mbështetje edhe të kërkesave të tyre, atërët këtë mund ta shofim nëse e kanë lështu kështu dhe drejt me datë 21 prill. A do të udhëhiqen këto 4 komuna nga sërbska? Ermal nuk mund të luaj rolin e analistit. Jo, jo, s'që më të duhet të pyetje të analistit. Jo, jo, jo. Qka jam të provu është me tregu. Regu. Tham që grup kriminal, që sërbët në veri kanë kërku me hek bandën e Radoj Qiqit, jo mos me qu policin, gjitha këtu. Nuk mundemi më usil, asë për kërkoj më usil ju si analist, për të pakten duke e dit gjendjen të rëndë dhe duke marë fill me veri unë e vendit, po besoj që e dini saktësisht qëfar është duke ndodhë. A do të ketë iniciativa tjera ku qytetarët mund të drejtohen për të votuar një iniciativë të rej politike në veri? A është duke u pluralizuar skena politike në veri të vendit me partit tjera, sepse e kemi pas ju djekshin kërët kandidatëve tjerë, më pas kryeministri Kurti pat deklaru që ju kanë ofru banesa do kandidatëve tjerë. Që kjo është ideja? Kështu, që ka do të dëshiroja, është që të ketë realisht këto grupet që përduken që jënë të e pas një organizim politik në veri të vendit, me gjitha të mirat dhe jo të mirat që mund t'i kenë, të ofroj një alternativ. Obligimi qeveris dhe t'jetë që për herë të parë në veri të vendit të ketë fushat elektorale.